Ne kemi përditur tek piktura radhës, se një pikturë shumë elegante, duhet thëmë pa titull, është një pikturë Alio Sekut, vaj në kanavac me përmasa 70 dhe 50 cm e vitin 1998 me çmimin 1500 euro. Nuk është herë e parë që ne kemi një autor si Alio Seku në program, e kemi patur edhe më herët, në përmjet një punë tjetër ashtu, pa titull, si që ka qef vetë Alio Seku t'i ketë punë të veta. Më ke shpjeguar Gens që ishte një mit atëherë Alio Seku për ju artistët e rinj, por jo vetëm në Tiranën e atyre viteve, kur për 3 vjet ai ka qenë edhe një i dënuar. 4 vite. Për 4 vite, faleminderit që më saktëson, sepse kur vjen argumentet e vitet e dënimit janë shumë të rëndësishëm edhe peshojnë ato të gjitha. Ndërkohë që ne e kemi përfaqësuar me një tjetër punë tashmë Alio Sekun, kjo është një punë shumë elegante, siç e thash edhe që në fillim, një punë në stilin totalisht të tij, ashtu sikur se vetë në studion e tij nëpërmjet një krimtarie të lirë ai pëlqen të përshkruaj hapësirat të hapura me një pasion për strukturën dhe qëndrueshmërinë. Fjala për ty, Gens. Do thoja që kjo periudhë e Alio Sekut është një periudhë shumë interesante, pasi në 96-ën kthehet nga Amerika dhe fillon dal nga dal ndryshon dhe në krimtarinë e tij, pra bëhet më pak realist, më pak konkret në krimtarinë e tij. Fillon ai, fillon abstragon më tepër, si duket edhe qëndrimi një vjeçar në Ameriku dhe operoi, ka pasur një lloj impakti ose më saktë një lloj reformatimi brenda krimtarisë së tij, mënyrës së konceptit dhe këtu fillon dal nga dal bëhet më pak figurativ. Po ta shohim këtu i largohet aspekt figurativ i cili si përsëri ka një lloj ndikimi, po të shohim te vertikale, tek mënyra se si operojnë panelat pra njëra tjetrës dhe të masave dekorative të cilat vendosen. Po ta shohim megjithashtu mbajtur me të ngrota dhe ai e thyen përmes të ftohtave të jeshileve, të cilat krijojnë një lloj balance. Se po ta po mos kishte për shembull, do të doja, ja, aty mbajnë kamerën, lutem. Po të mos kishte këto jeshile, do të ishte e gjitha e ngrohtë. Po ai vendos ta thyej dhe të krijojë një lloj balance brenda aspektit koloristik, ndërkohë që ai ka vendosur një qendër e cila zhvillohet vertikalisht. Zhvillohet vertikalisht dhe hapet, pra që duket si një lloj shpërthimi, një shpërthim emocional. Mund të themi një shpërthim emocional i vetë profesor Aliut. Dhe çfarë është interesante? Është interesante sepse kjo mund të themi që hedh pa frikë bazat e saj që quhet color field paintings të që Aliu e ka shoqëruar mbas viteve 2000 deri më sot, duke zhvilluar si një trend, por njëkohësisht edhe duke krijuar një bazë shumë të shëndetshme, të cila është evoluar nga viti në vit dhe duke krijuar fizionominë e tij artistike. Po të shohim oranxhat, të okrat e ftohta, okrat e ngrohta, mënyrat me çfarë delikatese dhe me vaj. Po ta shohim e ka punuar deri diku në kufit e akuarelit dhe ka ditur të mbajë pjesën që ka mbajtur si akuarel apo ku ka ndërhyrë në mënyrë pastoze, duke krijuar një lloj balance, siç e thash, balanca është fjalë kyçi i krimtarisë Alio Sekut. Dhe çfarë bën? Për t'i dhënë akoma një lloj thellësie, sepse natyrisht vepra kërkon thellësinë, janë këto të bardhat që janë në dy krahat, nuk janë të bardha, po janë më të hapura si ngjyrë dhe ato krijojnë thellësinë. Pra ai di që të luajë me thellësinë e parapunës, pra planet, por duke i mbajtur me një zgjuarsi dhe një koshiencë artistike unike. Një punë e veçantë, shumë e veçantë e autorit Alio Sekuj, prezentuar për herë të dytë tashmë në programin Artkant, një punë e sjellë në galerinë me çmimin 1500 euro.